Mirëmbrëma të dashur miq të televizionit Shpresa. Sot në studio kemi të ftuar profesor Plumpi Linçin. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Zgjedhja e kreut të FBI-s shqiptare, amerikanët blindojnë KLP-n. Profesor, ju keni paralajmëruar disa herë KLP-n, duket sot nga prezenca amerikane se KLP-ja po vëzhgohet me vëmendje. Keni ju një koment për këtë situatë? Mirëmbrëma të dashur bashkëdhetar shqiptar, kudo që ndodheni, si çdo natë dhe sot e di që prisni ditë të bardha, sepse keni 35 vjet me ditë të zeza të hidhura për kombin shqiptar. Pra, gazetarja më pyet për kryetar e byros kombëtare. Do me thënë, po ta përkëthesh, është FBI-ja shqiptare. Pra, të dashur bashkëdhetar shqiptar, siç kam thënë gjithmonë për KLP-n, ju e shihni vetë, kjo është KLP-ja, e përgatitur dashur bashkëdhetar shqiptar, kjo është kryetarja dhe 5 e 11. Pra, këtu e shihni edhe këtë djalin e ri, Ketin, që është zgjedhur, moshë e re, mbrapa është ambasadori amerikane, po është edhe këtu, është ambasada i dërguar nga ambasada amerikane që shëgon atë zonjën kur e lexon çdo gjë. Pra, po vjen në vijë KLP-ja. Kjo është KLP-ja që ka penguar të dashur bashkëdhetar shqiptar, ka penguar arrestimet. Pra, ky djalë i ri u zgjodh i byros kombëtare, do me thënë i FBI-s të quajtur, ky ka qenë zvendës, do me thënë ka punuar zvendës për një periudhe, do me thënë zvendësi i kryetarit të FBI-s, pra shqiptare, dhe ky u zgjodh, por të dashur bashkëdhetar shqiptar, kryetari ishte akoma, ai që ishte, është kryetari akoma deri më datën 19, do me thënë deri më 20 të mëngjesit. Ai do përfundoj të gjitha gjërat. Pra, gazetare sot u bë gjë e mirë, KLP-ja ka rënë në rrugë ku duhet dhe s'ka më ku vete KLP-ja, se unë ja thash edhe më përpara të dashur shqiptar, u thash që fytyrat e tyre do dalën shumë shpejt nëse ata pengojnë arrestimet që të përfundojnë këto ditë komplet. Me gjithë kryetare vjetër që ishte, ai duhet të përfundoj arrestimet dhe mund të flasë më vonë për diçka tjetër. Goditja e fundit e Domanit, pak rrethon qeverin, vjen ultimatumin nga SBA. Profesor, Domani akoma ka fuqi për arrestimet? Po, ka edhe Domani do t'i përfundoj. Të dashur shqiptar, gazetarja thotë është blinduar kryeministria. Kryeministria dashur shqiptar është blinduar ka 4-5 javë. Për arsye, sepse me qenë se kryeministri i Shqipërisë i dërgovi gjykatës të kushtetutës që të mos e pengonin zvendës kryeministrin që të vinte në zyrë. Po ajo nuk është që pse vajti vonë në punë edhe e kanë penguar. Gjykata dashur bashkëdhetar shqiptar, kudo që ndodhet në botë, po i Raçekanit nuk kthehet më fjala mbrapsh. Në asnjë mënyrë. Pra gjykata ka thënë që të largohet nga zyra, për arsye Balluku duhet ishte arrestuar para 7 ditëve. Pra, kryetari i gjykatës, kryetari i SPAK-ut Domani, do përfundoj komplet arrestimet të dashur shqiptar, sepse është deri më datën 19, do me thënë deri më 20 të mëngjesit. Më 20 merr postin djali i ri, do me zoti Keta merr postin. Por Keta, të dashur bashkëdhetar shqiptar, ta dinë shqiptarët se Domani ishte i urtë, kurse Keta është 100% i Amerikës. 100% i Amerikës, por, si që thash më përpara, Domani duhet të përfundoj arrestimin e Berishës, arrestimin
e zëvendës kryeministres dhe 6 ministrat të tjerë, plus janë edhe 20 nga PD-ja. Ish ministrat e PD-s që sot punojnë në përbankë, në përvende të ndryshme, nuk po i theme emrat, po janë gati për të arrestuar. Pra, Dumani do përfundoj arrestimet kyçet kryesore. Kurse, ai që është bërë i riu, zoti Keta, merr pastrimin me fshes pothuaj të gjithë. Pra, arrestimet do përfundojnë, zëvendës kryeministja do arrestohet nga Dumani, jo nga kush tjetër, nga ai do të përfundoj. Pra, i them edhe një herë gjykatës të kushtetutës, të rriurtë dhe të leri vendimin e gjykatës, pavarësisht se ajo atë vendim ka përlënë. I them edhe një herë gjykatës të kushtetutës ke bërë shumë gabime për 35 vjet, shumë njerëz nga ju nuk kanë diploma, shumë njerëz të pothuaj të gjithë ju jeni me vila, me hotele, pra nëse ju do bëni një gabim më të vogël, ju do arrestoheni. Pra, gazetare, këto ditë është dita e zjarrit, deri më datën 20 është përfundimi arrestimeve të kyçeve. Po, ka janë me mira e me mira, po shumë shpejt del dhe lista e re e non grave. Po nuk ka shumë efekt të dashur shqiptar, për arsye se do arrestohen që të gjithë. Do vinë shumë nga Amerika të arrestuar, do vinë në tokën e Shqipërisë, t'i japin llogari që i kanë bërë këtij kom, t'i japin llogari që nuk kanë punuar një ditë në Amerikë, në Chicago, në New York, në Florida, në Pennsylvania, do me kudo nuk kanë punuar, por kanë marrë vetëm paratë e shqiptarëve, taksat e shqiptarëve, kanë bërë propagandë politike, ish oficerët e Enver Hoxhës, ish dhe shkollës akademike, si i thonë, të kadetave të Enver Hoxhës, që ka lamatitur gjithmonë kundra shqiptarëve. Vetëm si që të bënin rrëmuj, të hiqin në vëmendjen emigracioni, por emigracioni i njeh të gjithë ata që janë në Amerikë. Sidomos dhe ata që janë në Evropë, që do vinë shumë shpejt, gjoja janë jurista, ekonomista, si që kanë dalë edhe në Tiranin, disa kaptera, ish kaptera të Enverit, që deri dje kanë qenë njerëzit më kryesor të Ministrisë të Brendshme. Pra kanë filluar, dalën kërpudhjet, ditë e fundit se s'kanë më kuven, bashkëpunëtorët e grekëve, gjoja shajnë grekët, por janë më keq se grekët. Pra të dashur shqiptar, erdhi koha, si që kam thënë, përfundimi i arrestimeve. Washingtoni ngres zërin, Shqipëria në kufirin e rrezikut, paralajmërimi që trondi Tiranën. Profesor, mund të na shpjegoni se si po vepron SBA në Shqipëri, se që kur erdhi administrata Trump nuk ka pasur asnjë takim zyrtar me qeverinë tonë. Dashur shqiptar, gazetarja thotë që kur ka ardhur presidenti i ri, nuk ka bërë asnjë takime. Unë kam thënë dhe më përpara, dashur shqiptar, presidentet që vinë në Amerikë ka rasja se din ku ndodhet Shqipëria. Fare. Sepse ata janë politikë. Bërën presidentë, orin 4 vjetë dhe kërsasën e ikin dhe shgojnë punë e tyre dhe as i pyet me njëri se ka qenë president o qërë ka qenë. Pra, si që kam thënë gjithmonë, dashur shqiptar, Amerika është një vend i bekuar. Është një tokë e bekuar. Është një tokë që çdo njeri që vjen nga gjithë bota, i zi apo i bardhë, i verdhë apo i kuq, vjen në Amerikë dhe ka dyert hapur, punon dhe bëhet njeri nëse do të bëhet njeri. Pra, nuk ka rëndësi cila president ndodhet në Amerikë. Në Amerikë ka një plan, dhe gjithmonë planet janë për 100 vjet. Planet kur bëhen të dashur shqiptar, Amerika ka njerëz, ka organizata të ndryshme, lloj organizata, po ka dhe organizat që mbron kombin e Amerikës dhe demokracinë e botës. Pra, nuk është puna pse është vënë presidenti.
edhe i pari që ishte një lloj tha. Është programi sepse shqiptarët, qeveria e kanë fjalë shqiptare, sidomos dy partit, PD dhe PS, që janë parti bolshevike, por kanë një më të keqe që janë spion, e kanë dëmtuar kombin e Shqipërisë. Kanë vjedhur parat e shqiptarëve, kanë vjedhur pasuritë e shqiptarëve, i kanë lënë shqiptarët në rrugët, kanë bërë shtëpi dhe nuk u japin asgjë. Pra, pronarët i quajnë ish pronarët. Në fakt ata janë pronarët, sepse ata pronarët e vërtet kanë mbajtur kombin e Shqipërisë me shekuj, me shekuj. Ata kanë qenë princat, ata kanë qenë luftëtarët që kanë shpëtuar Shqipërinë, që kanë luftuar me armiqtë tonë shekullor. Por ka 100 vjet të dashur shqiptar që po luftojnë me vetë, me shqipfolësit, që 46 vjet me regjim bolshevik të Meladim Popoviqit dhe Dushanit, tu të besë kanë fjalën, dhe 35 vjet me njerëzin minjoran që ka patur Shqipëria, ish sekretar partije, ish ministra, ish të sigurimit, që janë shpërndar më të 4 anët televizorit që i kanë, që të quajtur gjoja gazetar, moderator, ka femra, ka dhe meshkuj, që të quajtur gazetar, analist që dalën për televizor, dhe lëmatitën qëllimisht për të konfuz shqiptarët. Qëllimisht për të ullur autoritetin e shqiptarëve, pra të gjithë këta do shkojnë në burg të dashur shqiptarë, si dy partit dhe satelitë e tyre që kanë bërë një person, një parti, pa dhe komenta iqë, do me dhe i kanë cilësuar do dy parti, ka thënë ti e kryetari partisë, në mbaj hiso, ti apëm një vilë, ti apëm një hotel, ke para sa duash vetë mbaj një hiso, o voto thuaj për PS-n, o për PD-n, janë të dyja njësoj. Pra dashur shqiptar, të gjithë televizorit që janë, të quajtur si që thash gazetar, të quajtur analist, që deri kanë qenë bashkëpunëtorët e sigurimit të Ministrisë të Brendshme, do me thënë ka 35 vjetë që lamatisën, këta persona që shkonin në UTB, që i kemi zirë në fotografi, por nuk është një, nuk janë 2, nuk janë 3, janë 80 e ca të quajtur analist, gazetar dhe që komentojnë në për televizorit. Të gjithë këta do arrestojnë dhe dashur shqiptarë. Të gjithë ta u kanë coptuar ju. Pra, të dalë një pyetja që Washingtoni të dashur bashkëdhetar e tha të vërtetën Senati. Senati ka një fuqi shumë të madhe dhe Kongresi Amerikan. E tha që na mëngojnë parat, e tha urdhër të arrestojnë të gjithë të korruptuarit, por e tha hapur të arrestojnë të gjithë hajdutët dhe shqipfolësit që gjithmonë kanë ngërën bukën e Shqipërisë dhe kanë bërë duvan e grekve dhe të serbëve dhe të francezëve. Pra këta njerëz përfunduan dashur shqiptar, pse u bëjmë thirrje gjithmonë, unë u bëj thirrje ju dashur shqiptar të vini sa më parë. Ne e kemi krijuar, ne e kemi qeverinë me 13 sekretar. Ne kemi bërë gati, jemi gati për të shkuar në zyrat e reja për t'i shërbyer kombit. Pra gazetare, as ka lidhje me Washingtoni e përfundovi, Washingtoni ka thënë të arrestojnë që të gjithë, pra arsye se mëngojnë biliona e biliona dollar me kokë mëdhenj, që i kanë futur në për depot, i kanë futur në për bunkeret, në për tunelet, në për shtëpit, ju e pat dhe vetëm një pastruse kishte 1 milion mijë qynje, llogaretin i sa para. Dhe këtu është hapur propaganda dashur shqiptar që mund të burgosen, po jo të konfiskojnë. Jo dashur shqiptar. Para se të vinen hekurat çdo këtyre personave, 100% janë konfiskime. Unë ua kam thënë, që kanë banka, kudo që i kanë, janë blokuar parat e këtyre, që do të uipen ju. Kurse që janë parat në për bunkere, në për tunele, në për bodrume, në për muret e tyre, në për makazina që dijen në për qytete, ato parat do t'jenë tuajat dhe ato do konfiskojnë 100% të dashur shqiptar. Sepse Amerika
kontrollon çdo gjë. U kam thënë, kanë bllokuar paran amerikane për kaq vjet, sepse ministrat e huaj, 27 kryeministrat që quhet Bashkimi i Evropës në Bruksel, ata janë hajdutët. Ata bllokuan parat, ata i sualltu parat për të bërë hotele, për të bërë kulla, për të bërë vilat e tyre, menduan se do rrinin këtu, po jo dashur shqiptar. Shumë arrestime do bërë në Evropë, shumë arrestime do bërë në Kosovë, shumë arrestime do bërë në Maqedoni, dhe të tërë janë shqip folës e në Malzi. Pra, të dashur shqiptar do përfundoj lere disa që llamatisën në për televizor, që nuk bëhet asgjë, po. Kryeministria është bllokuar dhe shëgohet 48 orë. E shëgojnë kush hyn, kush del, çfarë bën në kryeministri. Edi Rama është gati për të transferuar për në Amerikë. Jo vetëm ai, edhe Berisha. Jo vetëm Berisha, po janë një numër i madh që duhet t'japin llogari në USA, t'japin llogari për dëm që i kanë bërë, për spionazh që i kanë bërë, për që i kanë rekurtuar të FBI-s, ata që kanë ikur nga puna, sepse të gjithë ata që kanë erdhur këtu, dashur shqiptar, kanë punuar për FBI-n. Do me thënë, do të thotë në Amerikë, të dashur shqiptar, edhe president t'jesh, e senator t'jesh, e kongresmen t'jesh, e FBI-s t'jesh, atë ditë që ti del nga puna, ti nuk je me kurkushi. Ata vinë këtu në Shqipëri, se është hapur në Shqipëri, që po të vesh Shqipëri, si që erdi kryetari i bashkisë i Ziu, erdi këtu, se në Amerikë të quesh i Zi, po ti thuash i bardh, ke problem. Nëse ti i thua një fjalë tjetër, është shumë e rëndë, po ata janë Zi. Erdi i Ziu dhe mori $2 milion që doli para shkallës me gjithë kryeministrin e Shqipërisë. Ashtu si vinë nga Evropa që marrën para dhe kur ikën në përdet, në për tokë, dalën në Greqi, hypën në vapore dhe i transferojnë parat. Por jo janë parat tuaj dashur shqiptar. Pra erdhi koha e fundit, erdhi koha e hidhërimit të 35 vjetëve të këtyre që kanë mashtruar shqiptarët, që i kanë gënjur shqiptarët, që i kanë vjedhur shqiptarët, që i kanë lënë pa shtëpi, paguajnë taks, edhe i kanë rëzuar edhe shtëpit, pra kjo është puna që do përfundoj arestimet. Këto ditë arestojnë direkt nga kryetari i Spakut, kurse i riu do japi fshesën e fundit me qindra dhe me mira, si që u kam thënë nuk do ketë hekura, po do ketë litar për të hequr zvarë. Dhe jam i bindur, si që u kam thënë, dhe gjithë po më shkruajnë, do bëhet gjyq popullor. Me këtë që u kanë bërë juve, këta që u kanë lënë pa fëmijë, rrugëve të botës. Pra, shkurtimisht gazetare, Washingtoni, e kanë fjalën Amerika, është në shikim dhe djalin e ri e vuri, është i zgjedhur nga Amerika, KLP-ja s'kishte rrugë dalje ku vinte ajo, zonja doli, llamatiti aty, po, ne japim të 11 si qequa me një kem, thanë po. Edhe si qequa me një kem pas nesër, po e dhanë ata, gjukata e kushtetutës si qequa me një kem, bashkë me ata bashkëpunëtorët e Soros të Sorolopës, që nuk do ekzistoj në tokën e Shqipërisë, nuk do ekzistoj as Soro në tokën e Shqipërisë, edhe as Grek Tionolatos. Edhe ata priftin që janë Tionolatos, i ikin më përpara, para se ne të shkojmë në zyrat e reja. Spak dorëzon Ballukun. Kushtetuesja merr vendimin, dalin përgjime të reja. Profesor, çfarë po ndodh me rastin e zonjës Balluku? Si ka mundësi që është kaq e paprekshme? Zonja Balluku, dashur shqiptar, gazetarja thotë është e paprekshme. Ajo është e prekshme. Nuk ka njeri me të paprekshme. As Berisha, as Edi Rama, edhe ata që kanë vdekur si punë në nanos, do japin llogari familjet e tyre. Pra, ajo që është e prekshme, as është kurkushi, po sistemi ka qenë në atë mënyrë të dashur shqiptar, sa ishte si a e Marimaga, nga parate tepra që kishin, që i nxirnin
në për televizore, si thash të quajtur jurist që kanë qenë radistët e Enver Hoxhës, radistët në numër 1 të Ministrisë së Brendshme, Qëlla Matisën, Gjoja Shajnë Grekun, Gjoja Shajnë Salin, Gjoja Shajnë Sërbin, ata janë të tyret, pra jo e prekshme është kjo, po kjo jo do shkoj në burg, po do ketë fatin të shkoj në burgun e Pogradecit. Sepse nga vjedhjet që ka bërë, nga spionazhi që ka bërë me grekët, se kjo ka një lidhje, nuk është vetëm kjo dashur shqiptar, se kjo është besa e Beqir Ballukut, nuk është puna se është zonjë, po të gjithë të 35 vjetë, Greqia ka bërë punë në vetë, ka paguar miliona dollar që ka bashkëpunëtorët e tyre. A e keni dëgjuar këto ditë që thot Edi Rama mund të kemi problem me kufit? O Edi, nuk ka problem me kufit, që po t'ishte në dorë të dyve partive, jo detin që i kështë dhenë ju, po do t'i jepni që në shkumbin, do t'i jepni të Greqisë, dhe deri në Malsi, do me thënë në veri, do t'i jepni të Serbit. Po sa jemi gjallë ne, jo që s'preket, e nuk do të preket kur, por ne do marrëm dhe atë që në atakon qamërin. Ne nuk mund të harrojmë qamërin grek, unë e di që më dëgjoni, po këto janë propagandat e politikës të brendshme. Gjoja ne jemi në ethe, që po ikën ministrit e mund të lëvizën kufin. Nuk lëvizën asgjë. Ne jemi në kontrol si që kam thënë ju. Greqia është e rrethuar më të 4 anë dhe populli grek, Arvanitos janë tonit, janë shqiptarët. Ata po i kanë mbajtur shqiptarët me bukë. Jo qeveria, qeveria është anti, sepse e bejnë çdo qeveri të dashur shqiptar, bëhet gjithmonë për politikën e tyre gjoja, ne kërkojmë të drejta, të kërkojmë këto. Nuk do kenë asgjë. Mos u friksoni, nuk do kenë asgjë. Ne do kemi. Dhe Berlin po i paralajmëroi sot kishën greke. Kini vënë kryqje me çdo vend që nuk u takon. Kini vënë me çdo vend varre që në Gjirokastër dhe gjeri afër kolonjës. Hiqini sa më parë. Nuk do ketë varë grek në tokën e Shqipërisë. Në tokën e Shqipërisë janë vetëm patriotët. Ju keni marrë koskat e fëmijëve të Alibeut, që e ngriti flamur në mes të Gjirokastrën, në mes të grekëve. Këta janë shqiptarë, pra ju të dashur shqiptarë tini të qetë. As grekus na urdhon dot ne, as sërbi, edhe sot në Kosovë ka vajtur FBI-ja për ato bombat që hodh minat që desh të plasin ujt. Pra çdo gjë janë të përgatitur nga Shqip Forsit dashur shqiptarë. Të gjithë të keqijat që kemi patur për 46 vjet me regjimin komunist sërb Miladin Popović e Dushani dhe 35 vjet me Shqip Forsit e kemi fajin nga këta. Këta janë më të fëlliqur se që ka patur historie e Shqipërisë. Pra, gazetare i ke drejt të ashtë se digjon, Balluku s'është kurkushi, Berisha s'është kurkushi, të gjitha do dalën edhe janë drejt arestimeve, ajo mund të arestoshe para 7 ditë, unë e kam thënë të dashur shqiptar, ju kam thënë që brenda 28 ore duhet ishte arrestuar. Po, por, letra e Edi Ramës që vajti në gjukatën e kushtetutës, që a gjukatë e kushtetutës qarë nuk ka bërë, në emër të Berishës e në emër të Edi Ramës. Ajo i ka bërë çorape të gjithë. Ajo i ka penguar arestimet, ajo i ka lënë që të vjedhi që i quajtur president, që është Barjami, që ka vjedhur gjithë Bregdetin, ajo i ka mbyllur këto, ajo i mbylli çështjen e Gjaçkës që ka qenë ministre jashtme që s'ka lënë gjë pa vjedhur në Bregdet. Pra, kjo kushtetut i ndalovi që të arrestoshin. Pra, kjo kushtetut e ka ditën e fundit të 12-ës, si që thash për para, po e them hapur të rri urtë, se është drejt burgut. Të mos bëj me asgjë, bilim kushtetuta,
po të thot fjalën e fundit, nesër pas nesër, ta thot që nuk ka më imunitet. Të bëj atë se imuniteti ka 2 vjet e gjysmë që është hequr. Por këta e thonë gjëja kanë imunitet. Të heqë imunitetin e të gjithëve, që në presidenti, që në kryetarët e partive, që në deputetët, të heqë imunitetin, sepse nuk do ngelet njëri pa arrestuar, jo imunitet këtë, jo gjyqtar tjetë, jo prokuror tjetë, po e ka rrugën drejt burgut dhe do ketë fat, do ketë gjyq popullor. Pra, kjo ka përfunduar çdo gjë gazetare, këto ditë përfundojnë arrestimet. Unë i shoh këta, të gjithë ata që shenë në fytyrë aty, përveç kryetarit të Spakut, që është në qoshet, këta do arrestohen këto ditë. Do përfundoj Saliu por ai djali është në burg, kryetari i bashkisë, Edi Rama nuk ka më kuvet. Edi Rama, unë kam patur kontakt dhe e di fare mirë, Edi Rama dil para se tot kushtetuta se çdo gjë ka përfunduar. Dil ke 2 raste ta kam thënë edhe më përpara. E para, largohu, dorëzohu Spakut, do kesh fatin që ti jesh në burg në Shqipëri. Për ndryshe, do shkosh në Amerikë. E dyta, nëse ti nuk dorëzohesh, domethënë kam fjalën largohesh vetë, dhe thuaj, kaq e pata, ministrat kanë vjedhur, të gjithë kanë bërë, nëse ti je i pasur, thuaj jam i pastër, gjyqi popullor do t'i gjej të vërtetat, do i gjej bangat ku i ka gruaja jote, qa vila ke patur në New York, në Manhattan, qa ke patur në, do me thënë, afër Bostonit, dhe i dim të gjitha, dihen, çfarë keni transportuar para si ti e Berisha në New York, si i kanë blerë hotelet, njerëzit që s'kishën bukë të hanin deri dje, kanë qenë pastrus në për pallatet e Manhattan, që mbushen trenat plot, duke pastruar, nuk është puna e rëndë, është pastrim, nuk është punë e keqe, çdo njeri ka drejt punoj, por e kam fjalën, nga pastrusi të ketë hotel me 20 kate që s'ka brëvaki. Nga pastrusi të ketë 10 restoranta që s'ka brëvaki. Pra, ne i dim nga oficer i Enver Hoxhës, i Ramis Ali's, ka mbaruar shkollën e kadetave, dhe të ketë restoranta, biçigan, dhe të ketë para pa një ditë pune të shëtisi, qoshe me qoshe, për të bërë propagandë. Ahere, ne e kemi, si që kam thënë, kam i Chelsea, kemi edhe mashën, ne po domim i arrestomim në New York, kam filluar arrestimet, po jo, ne do t'i sjellëm këtu që t'i japën llogari para jush shqiptar, se si kanë qenë në Amerikë, s'kanë punuar një ditë, si kanë qenë në Evropë, në Gjermani, që dalin, janë gazetar, janë analist, që të dalin ku i gjetën parat, që jetojnë me luks në për hotelet më të mira të Evropës. Pra do vinë këtu që t'i japi llogari para jush, që t'i shihni me sy ju se çfarë u kanë bërë për 35 vjet. Pra, gazetare këta janë të gjithë rrugë për në burg. A keni diçka për të shtuar? Po, ka mundësi të lutem, mund të nxirrni adresën. Të dashur shqiptar, kudo që ndodhi, unë po e them përsëri qytet me qytet. Po e filloj që nga Shkodra, Shkodran, Lezhë, Uk, Malësia e Madhe, Mirdita, Dibra, Kuksi, Tirana, Shkodra, Kavaja, Rokozhina, Lushnja, Fieri, Vlora, Imara, Gjirokastra, Tepelena, Korça, Pogradeci, e harrova edhe parë Berati. Pra, Saranda, të gjithë Bregdeti, ku ndodhen shqiptarë, të dashur shqiptarë. Sekretari që është me marrëdhënie për të dhënë pasurit e patunçme, pasurit
që i kanë robëruar këta për 46 vjet dhe për 35 vjet i kanë shitur në mënyra të ndryshme, do t'i kini ju tokat. Artan Boçi është sekretar. Ai ishte u pret ju çdo ditë. U kam thënë dhe më përpara dhe u them edhe sot. Andresa është kjo telefoni zyrës. Ju do vizitoni me sekretare dhe do kërkoni appointment, do me thënë të takojni me zotin Artan Boçi. Ai sekretari për të dhënë certifikatat e pronësisë, për arsye të sillni dokumentat, të sillni planin e shtëpisë, sidomos në Tiranë, në Lanë, që kanë erdhur njerëzit nga Mirdita. Në Tiranë e kam fjalën tani, që kanë erdhur njerëzit nga Mirdita, që kanë erdhur njerëzit nga Puka, që kanë erdhur njerëzit nga Dibra, nga Kuksi, nga të gjithë vendet dhe kanë erdhur për një ditë më të mirë në Tiranë, ka 20 vjet, 25 vjet, ka dhe 30 vjet. Që ata kanë me një pension marrën $80 sepse kanë punuar për kooperativën. Kanë bërë shtëpit me sakrifica fëmijët e tyre. Kanë qenë jashtë, kudo në për Evropë o në Amerikë. U kanë sjellë prindërve para, kanë ngritur shtëpit, të shumtit i kanë rrëxuar. Sidomos në Lanë janë me qindra shtëpi që nuk kanë legalizimin, që nuk kanë certifikatën. Të dashur shqiptar, e janë në sekretari, do të thot ministrë, në 13 ministra që kemi, por zoti Artan Boçi është sekretar me marrëdhëniet me pronësin, që do japi pronësin të gjithë njerëzve që kanë patur. Do t'japi certifikat urgjent, ditën që bëhet qeveria. Ju e dofta nuk e mbesoni. Ditën që bëhet, unë kam thënë, ky do t'jetë sistem dhe kushtetut amerikane dashur shqiptar. Do të thot, për shembull e zemrën e Tirana dhe e kuptoni në për qytetet e tjerë. Tirana ka 6 polici, 6 rajone, rajoni 1, 2, si që kanë vërë kokë e këtyre. Çdo rajon do ketë komune, këshill, si në Amerikë. Do me thënë, ai që është në atë rajon, ka të drejtë, do jetë komunja e pregatitur, që do jetë në punë, që do ketë inxhinier, do ketë kryetar komune, për t'i qarë hallet e asaj lagjes, e ati vendit, e ati komunes, ku e rrethon. Pra, ka të drejtë të marrë certifikat brenda minutës, pa paguar asnjë para. Nuk do të ketë zyra të dashur shqiptar, si në Amerikë. Ajo është zyra qendrore. Po pse është zyra qendrore? Sepse ti që ke shtëpinë, do paguash 4% në vit vlerën e shtëpisë. Jo me këto çmime që janë tani dashur shqiptar. Çmime dohen shumë të ulta, shumë të ulta. Sipas sipërfaqes së tokës, sipas dhomave të gjumit, sa dhoma gjumi ke, tamam si në Amerikë. Do paguash 4% në vit. Do t'i pash për pastrime, për nxënësit në shkollë, që nga klase e parë deri në gjimnaz do t'jenë gratis, e dohen shkolla të mira. A herë ti ke të drejtë të kesh certifikat shtëpia është jotja, ti e shet kur të duash atë shtëpi. Por, çdo shtëpi që janë bërë, të kenë me dokumenta serioze, që ja ke blerë pronarit të. Nëse ti s'ja ke blerë pronarit, ka qenë toka e shtetit, se të dashur shqiptar, si në Tiranë, me çdo vend tokë të Shqipërisë, ka patur tokë shteti. Pavarësi se këto 35 vjet kanë erdhur rrugaqëria e thot, po, është toka e gjyshit tim, me mashtrime. Dokumentat janë origjinale të dashur shqiptar. Si aty kur janë bërë pallatet që ka marrë Dhëndri i Berishës. Ajo tokë është shitur në italianët dhe është marrë paraja. Nuk është e atyre zotënit se ata i kanë marrë parat që nuk kanë e zogut. Bra, shumë toka janë të shtetit nëse një i erdhur nga Puka, nga Rësheni, nga Mirdita, nga Dibra, nga Kuksi, nga të gjithë vendet e Shqipërisë për një jetë të mirë, në qoftë se është toka e shtetit, ai e ka gradis, ai ta gëzoi atë shtëpinë, ai të marrë certifikatën urgjent. Si në Amerikë dashur shqiptar, vete në qytet,
Nëse ti e ke shtëpinë, do bësh e një dhomë gjumi, vetë në qytet, me inxhinier të rregull, paguan jo më tepër se $100, si në Amerikë, ti ke drejt ta shtosh shtëpinë. Por aman, duhet ta kesh në rrugë të caktuar, se këtu shumë do prishen, po do ipen vila gratis, para se të prishen, do t'u ipen njerëzit, nuk do t'i lem. Pra, shqiptarët do t'jenë të kënaqur. Dhe njëherë, kjo është Andresa dashur shqiptar, zyra qendrore e shpresës të kombit. E njëherë, po ju them, të gjithë demokratëve që kanë ndeshur demokracinë që më 91-shin, o më mirë të them 92-shin në kohën e Saliut. E janë i shqiptarë që këtu e keni. Dhe shumë më kanë shkruar dashur shqiptar, më thonë, për çfarë arsye ata që kanë qenë në përburgjet nuk u bërë ftesë. Unë kam qenë vetë në përburg dashur shqiptar. Ata e kanë derën hapur qykuri. Fëmijët e tyre do kenë pasuri, fëmijët e tyre do venë në përshkolla. Por aman, disa nga ata kanë qenë spion. Dhe janë spionë të pëdes. Dyert janë hapur të gjithë ata që kanë qenë në përkampjen të intrenimit, të gjithë ata që kanë qenë në përburgjet. Unë i lajmëroj që të gjithë shoqatat që janë mbledhur lloj shoqata, shoqate e burgosërve, tjetra, shoqate e burgosërve, po jo zotni, që të shumtit që ata që quajnë sekretarët e shoqatave, ata kanë qenë spionë në përburgjet që ne kemi dokumenta. Ju që keni qenë të intrenuar në përburgjet, babalar tuaj, e janë, këtu është foleja e juaj, këtu është foleja e shqiptarëve të patriotëve, këtu është vendi, nuk është vendi atje ku u anëzinin dy kishta do me të nxjerrë syt. Këtu është realiteti. Duan, s'duan armit shekullor, kjo do tjetë që do bëj qeverin edhe me presidentës. Me këta do t'jenë djemt e patriotëve, familjet e patriotëve janë gjallë, nuk kanë vdekur të dashur shqiptar. Pra, kjo është Andresa e zyrës qendrore në Sauk, ju e lexoni fare mirë, është rruga, janë 2 telefone, që ka një celular, që ka telefoni, është telefoni zyrës, është emaila, je keni dyerën të hapur. Sekretari është dispozicion të juaj 24 orë, bashk me sekretarët e ti, bashk me nënpunësit e ti, nuk është vetëm, janë 5-6 veta që t'i shëgojnë dokumentat tuaj, urdhoni nga dhe gjithë Shqipëria. E janë me letrat ditën që behet, që venë në përzyrat, ne kemi qeverin teknike dhe jemi gati për të shkuar. Po unë përsëri, u bi kërkes shqiptarve, ku do që ndodhe në botë, që keni baruar në universitetin, e janë sa më parë. Nuk u kërkoj për vota, u kërkoj për të zënë vend pune. E janë sa më parë, sepse 13 që do t'jenë sekretar, të 13 të dashur bashkëdhetar shqiptar, do t'jenë me qindra dën. Për shembull, ministri e sekretari që do t'jetë me marrëdhënie me pasuritë, ai mund të ketë 100 e ca njerëz dën atë që të punojnë. Pra, çdo sekretar do të ketë me vete. Por ne kemi hapur dhe 3 drejtorit kanë filluar kursi, po bë, drejtoria e policisë, drejtoria e FBI-s shqiptare, eksakt e FBI-s shqiptare, drejtoria e inteligjencës. U kërkojmë ju të vini dashur shqiptar. Me ju do bëhet Shqipëria, nuk duhet 1, 2, po do duhen me mirat të inteligjencës për të mbrojtur kombin e Shqipërisë dhe kombin e Amerikës. Pre këtu, pre këti vend që është krijuar me shekuj me mira e me mira vjet, që nuk e ka ditur njeri, sepse armit ton shekullor, Franca, Sërbët dhe Greku, dhe në krye regjimi 46 vjet bolshevik, e kanë mbyllur dhe nuk e kanë treguar për Shqipërinë. Si që a thashem për para, president e parë nuk e dini të Amerikës ku ndodh që Shqipëria dashur shqiptar. Kurse tani e di i madh dhe i vogël. Po të vesh në mes të Manhattan, në New York, po të pyesh për Shqipërinë, e din, sepse
po flitet vetëm për Shqipërinë që ka krijuar botën. Dhe një gjë që ka me rëndësi, të rinjt që kanë erdhur në Amerikë, dalën të parit dashur shqiptar. Din 4 gjuhë, janë profesora, janë inxhinera, janë çfarë nuk janë, doktora, në çdo vend kanë zënë vendet më të mira, janë shqiptarët e shqiptare, që din 4-5-6 gjuhë. Unë e them hapur, unë kam në Amerikë 50 vjetë, po të mbash një senator, ai nuk e di gjuhën amerikane, po thot, amba bime spell, kurse shqiptari di 5-6 gjuhën në Amerikë, në botë, në Evropë. Shkoni dhe Skënderbeu dhe pyesni gjermanisht, frëngjisht, greqisht, italisht, çfarë gjuhë doni ju, çdo njeri do të kthej përgjigje. Do të kthej përgjigje. Pra ka arritur koha që shqiptarët u zgjuan, por na kanë mbyllur shqipfolësi. Pra, e njerë, kjo është andresa dashur shqiptar, po u presëm sepse nuk kemi kohë shumë shpejt kalojmë në zyrat e reja, shumë shpejt kalojnë sekretarët për të shërber, janë shërbëtorët e kombit, pra për çdo gjë janë të ndara punët, e ani sa më parë. E ani demokrat që, në qoftë se jeni demokrat, e ani sa më parë, kjo është zyra, mos u merrni me as me PD-n e PPS-n, ato partit ne i kemi mbyllur, që në kohën e Jurikimit që tha Dohan Kash, ato janë shkatruar, a janë shikoni si zihen njëri me tjetri. Vjen tjetri duke shitur misra, edhe i duket vetja që vajti në burg vuri leshrat, edhe i duket vetja, unë thot jam i PD-s. U Berisha u ka si puna mize, po vetëm i gje për Berishës do shkojnë në burg dhe nuk do vej me sekretari i PD-s, po do vej në mënyrë civile. Do japi llogari, 21 janar i dashur shqiptar, do jenë me qindra i do burgosit. Janë të gjithë dokumentat, janë të gjithë telefonet, aj të qarta, aj të këthjellta, sa dëgjojnë si jepen urdhër, këgod të godasin, si u goditën, si e ranë generalin, si janë zirën syrin, kompjurat janë të gjitha të rregullat dashur shqiptar. Janë të gjitha dokumentat, si u prishën fabrikat, pse u prishën, me kë urdhër, janë të gjitha të regjistruara dashur shqiptar, sepse fabrikat ishin bërë me gjakun e të burgosërve, me gjakun e të intrenuarve, me gjakun e studentave që mbaron të universitetin në Tiranë, vinte punon të 3 muaj punë vullnetare. Mbaron të ushtrinë të dashur shqiptar, vinin hapnin bunkeret dashur shqiptar, punonin për fabrikat, i rrëzuan të gjitha. Qëllimisht, po me hidhura ishte që i shitën tanket për një copë bukë, ja dhanë Sërbit, që i shitën fyshekët, pat vetë që ra bomba atomike në Gërdec. Dhe këto dit, ai që ishte ministër i marrë nga rruga, e bën ministër, ai këto dit hiqet zvarë dhe shkon në burg. Për gjerat që i ka bërë këti kombi, për transferimin që i ka bërë parave e ati mjekro që e solli, dhe Berisha e tjetër, ne i dim të gjitha. Atë mirë, Beogati e që nuk delë më nga burgu, jo ti, po edhe familja jote. Pra, atë që keni bërë kombit juve, do të paguani këto ditë. Erdhi fundi, s'kini më ku vini. Amerika dashur shqiptar është me 97% të shqiptarve, edhe është kundra të 3%-ve, që po shesën mendje, ashtu edhe i lirë, thoshe, edhe ne kemi bombën atomike, thoshe, edhe misla ka dhe Rusia. Ashtu ka filluar dhe Edi Rama. Edi, ndryshoje 100% plakët, ndryshoje që je i ri, ndryshoje. Beja te që të kam thënë. Pra, kjo është puna të dashur shqiptar, e njëre përsëri të fundit, sekretari Artan Boqi u pret të japi të drejtat, të sillni dokumentat zyrtare, planin e shtëpisë ku i keni, sidomos të në Tiranë, si që thash,
në rruga e Lanës, që janë bërë shumë shtëpi, që kanë erdhur, si që thash, nuk e përsërit 1000 herë, që kanë erdhur nga veriu për një ditë të bardhë, por rrinë pa bukë, me impresion të dopt, e do një dyqan që e kanë venu kërkoj llogari, pra mos kini frikë të dashur shqiptar këto ditë. Mos paguani asgjë. E i themi edhe një herë policisë, rrini urt, se për ditë po vini në SPAK. Mos e pyesni me Edi Ramën, nuk ka qeveri. Pyesni veten, mbroni policin që është bërë sllev në tokën e vetë, në tokën e gjyshve. Pra, e një herë është e fundit, Andresa është këtu, në SPAK u zgjodh dhe kryetari, është 100% i Amerikës, s'ka rrugë dalje, edhe Kelepeja, Fillovja e zonja, Llamatiti atje, po, te 11 jemi dakord. E bën tamam, si kur bën SPAK-un, që 140, një nga një, vajte e firmosi në ambasadë amerikane, firmosi vdekjen e vetë. Pra, e ata të mos e firmosin, çdo gjë është vendosur. Pra, Byroja Kombëtare është e Amerikës 100%, do me thënë 100%, SPAK-u është 100%, s'kan kuven, e nga SPAK-u do arrestojmë 4 veta. Ish kryetari i parë, që ka qenë i sigurimit, ka vila, është atje, rri, si majmun, pra do arrestojnë të gjithë. Edhe njëherë, gjykat kushtetut, verja gishtin kokës, kini familje, kini fëmijë, nuk kini kuvini, përfundojeni dhe thoni, me qëse se kini në dorë, gjoja ta shyrtoni atë letën shkarravinën, thoni që nuk ka imunitet me askush, as Barjami, që ka mbuluar Skënderbejn ka qerë, që a i do shkojnë në burg, duke vjedhur, besa apti djalin e ka në Evropë, në luks, me rogë këtu. E shoqja me rogë të... E shoqja që ze vërtet, e ka ngritur zënë, si kur ajo është vërtet mbretëresha që asë është kur kushi. Pra të dashur shqiptar, erdi koha e çlirimit të Shqipërisë, nga 100 vjet, 82 vjet, të mos shkojmë deri në Zogu, po shkojmë këte më poshtë. Pra, erdi koha e lirimit ju, e një herë e them, e kini Amerikën me vete 100%. Amerika shtuaj e dashur shqiptar. Do t'ini në shtesë shqiptar. Do bëhet një urë, jo vërtet urë, po do bëhet e 51, po do të ketë fuqin Shqipëria komplet 100%, me kushtetut amerikane, që nuk do arri një president o një ministër, sekretar që do t'jenë, nuk do arri të marri do të $1, jo 100, një, shkon para hekurave. Pra, nuk do të ketë me si që kishte, do të ketë qetësi në Shqipëri, do të ketë turizm në Shqipëri, do të ketë do vinë bindë që janë përhapur në përbot, niprat dhe stërnipat e Skënderbeut janë hapur në përbot. Do vinë këtu, do punojnë në vendin e tyre, do kenë hotele, do kenë çdo gjë, është toka e shqiptarëve, që toka e shqiptarëve që çfarë nuk ka, flori, naft, ujë, çdo gjë. Pra, të dashur shqiptar, natën e mirë, telefon e kini, të urdhoni që nesër, me qindra njerëz, jemi gati t'i përballojnë njerëzit që kur të vi atë ditë që shkojnë në qeveri, të nesmen do flitet kryeministri, do thot që sot çdo njeri do ketë certifikatën dhe çdo pronë që është marrë do ketë çmimin e 46 vjet që ja ka përdorur regjimi komunist dhe 35 vjet që ka përdorur shqipfolësi. Do ketë pasurinë e tij, po do ketë dhe pagën që është përdorur, që e kanë përdorur bolshevikët, sërbët, francezët. Nuk do ketë me as francez këtu me, as sërb dhe as grek. Po populli grek është toni, kurse qeveria ta veri gishtin në kokë, e mja Llamatiti ta uli bishtin o grek. Uleni bishtin, se ne kemi i zakon, jo bishtin të presëm, po të presëm edhe kokën. Ka arritur në atë gjendje që shqiptarët e kanë në dorë për çdo gjë. Natë e mirë dashur shqiptar,
Miru pafshim nesër, do dëgjoni lajme të mrekullueshme. E njërë, natën e mirë, miru pafshim nesër. Falenderoj profesor. Të dashur miq, shihemi në transmetimin e radhës. Faleminderit.